këta mujahidinët e manzit që shkojnë edhe vrasin njerëz në Teheran, pse nuk flet edhe për atë? Mos di që ka prova që janë vrarë. Po atëherë nuk e bër kërkimin e duhur para se të vjen. Çfarë kërkimi? Duhet bësh. Kë kanë vrarë? Duhet shohësh. Më fal, duhet të miliona, shohësh. Miliona qytetarë, miliona qytetarë kanë vrarë. Sa vetë ata vrasin, më fal. Hy të paktën, nëse nuk i beson faqet iraniane, hy në faqet izraelite që tregojnë për sulme që Mossadi izraelit ka bërë në bashkëpunim me mujahidinët për vrasjen e shkencëtarëve, për bombardimet e bazave ushtarake. Po si ka kjo me Mek? Pra, po kri, me Mek pra këta që janë këtu, këta që janë në mandë, çojnë njerëz dhe vrasin njerëz në Iran. Këta bëjnë hakerime. Nëse do e ketë lexuar edhe raportin, një minutë të lutem, edhe raportin e Microsoftit po ta lexosh, edhe Microsofti ka planuar që nga Shqipëria mujahidinët kanë bërë hakerime. Nga Shqipëria, Shqipëria po sulmon një vend të huaj, Arbor. E kupton se çfarë ndodh apo jo? S'është e vërtet. Ku po e sulmon? Me çfarë ku e bazon? Okej, do që të jap një hapë çik raportin e Microsoftit tani dhe lexoje sa të themun disa gjëra. E kam parë. Tani e kam parë. E tha tani eksperti. E kemi eksperti. A mund të them, disa gjëra të lutem? Po patjetër më diskutime kemi, okay, po duhet ta bazojmë tani fal, unë dua të them pak se ato që zoti zoti Peka bëri një analizë. Të dëgjova me shumë respekt. Tani kur themi Shqipëria po sulmon një vend tjetër është deklaratë shumë e fortë. Ku e bazon ti këtë? Pse është e lehtë të thuash gjëra të tilla, por duhet marrë parasysh edhe përgjithësinë e fjalës që nga dora. Të lutem. Fakte nuk ka. Ose kjo s'ka nuk ka kuptim. Shiko pak letrën që unë i kam quar Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Letra mund të çojë edhe unë letra dhe mund t'ia çojë presidenti amerikan, po çfarë do thotë? Arbor, nuk e di atë, ka qenë një shqiptar që ka marrë përgjigje nga presidenti Biden. Apo di gjithë një letër, po. Mësosh? Si janë prova? Unë kam çuar letër presidentit me prova, me linke, me lidhje ndërkombëtare nga zëri i Amerikës. A beson zërin e Amerikës apo jo? Ku tregohet se si këta mujahidinët e manzës kanë kryer sulme dhe i kanë marrë përsipër në Iran. Tani, unë dua t'i kthehem pak analizës që bëri zoti Peka, se zoti Peka me sa pashun e njeh shumë mirë këtë çështje. Dhe ai, domethënë, bëri një rezume shumë të saktë. Kur u sollën mujahidinët e parë në kohën e kryeministit Berisha, mbaj mend atëherë kryeministit Berisha është takuar me ambasadorin e Iranit dhe i premtoi atij, i tha që ata po sillen këtu vetëm për një qëllime humanitare. Ajo që tha zoti Peka është 100% e saktë. Me ardhjen e mujahidinëve, sikur zoti Peka tregoi që Rama u vet afrua, ne kemi një përmbysje të situatës. Shqipëria mori një shtet brenda shteti, Manza është shtet brenda shteti. Unë, do më thënë, bashkëshortja ime është avokate, ne jemi marrë me shumë defektor, apo edhe me familje kanadeze, që kanë ardhur në Shqipëri, janë munduar të takojnë fëmijët e tyre, që me ku i mban peng, dhe policia shqiptare, gjykatat shqiptare nuk hyn dot aty. Do më thënë, unë, qofse unë, apo çdo kush që është në studio, mund të vrasë, apo mund të bëj një krim nga juve, neve na kapin në arrestin e abuzim burë. Ndërsa brenda kampit të mujahidinëve policia shqiptare ka frikë që të ndryhë. Tani, jo, kjo s'është e vërtetë. Kam unë informacion që është shumë e monitoruar nga shërbimet inteligjente në detaj çdo gjë. Në rregull, ti ke informacionin tani, mirë, më le të mbarojmë të lutem. Absolutisht, edhe nga partnerët. Po e pra se ja shikon, po thua ta vërtetë. Dgjoj, o zotre, unë këtë që fal. Respekti, no, po. Unë këtë që flas, i flas me përgjegjësitë ligjore. Tani dua të ligjore, po ndaj kujt, nëse jemi gjykatësh, kjo është demagogji. Tani, fal, dua të përmend diçka në lidhje me prezencën e Mekut në Shqipëri dhe të vazhdoj atë që po thoshte zoti Peka. Meku kur erdhi në Shqipëri, edhe kur erdhi në kohën e John Kerryt, në kohën e administratës Obama, atëherë thanë që ne po i sjellim këta për qëllime humanitare. Dhe nëse ata do ishin për qëllime humanitare, se do t'i vrasë Irani, e që kanë bërë vrasja ata, ka në kampin e Manzës njerëz si një farë Ferit Tutungji, që këta defektorët ja kanë gjetur edhe emrin origjinal që e ka Ferit Mahuçi, ka qenë kryetari i kampit i grupit të tankeve Karun të Saddam Husseinit, që ka shtypur dhe ka vrarë me tanke iraken në Basra dhe kurd. Këta njerëz kanë ardhur këtu, i solli CIA, i sollën amerikanët, ju ndryshuan emrat, histori e gjatë dhe kërkuan strehim politik. Ja dha. Por këta tani çfarë bën, sikur po përmendte zoti Peka, me ardhjen e administratës së Trumpit, këta nga disa azilantë që ishin sjellë në Shqipëri për të vdekur dhe mund të jetonin sa donin në Shqipëri, këta u radikalizuan. Dhe këta u përdorën nga Izraeli dhe nga administrata Trump.
Tani, dua të dal me rastin më konkret, sikur Zoti Peka përmendi që është një mas ekstreme të dëbohet dhe të prishën marrëdhënie diplomatike me një vend. Tani, edhe në hyrje të këtij misioni, tha që është rast i parë në 30 vite që Shqipëria prish marrëdhënie diplomatike. Nuk është rast i parë. Shqipëria, domethënë administrata socialiste, të cilët janë islamofobe, urrejnë Islamin, kanë prishur marrëdhënie diplomatike të Shqipërisë edhe me dy vende të tjera myslimane. Me Pakistanin dhe me Malajzin. Në qofë se shikoni për shumull, sot bota myslimane janë rreth 2 miliard njërës, Edi Rama ka vetëm një 5 ambasada në botën myslimane. Një në Egjypt, një 3-4 aty në vëndet e gjirit, dhe janë 2 miliard njërës, që është 1/4 të njërzimit që nuk përfajsohen me ambasador. Në një kohë që në vëndet sigur Italia, Edi Rama ka quar... Po me Malajzin, kur e ka prishur raportet me Malajzin? Unë di që kemi raporte shumë mira dhe qëmë dhe diplomat që trenojnë Malajzin. Po të jap një fakt që e di personalisht. Janë mbyllur ambasadat i tash, nuk ka ambasada. Po se s'ka ambasada, se s'kemi kapacitet financiar. Zotho se jemi prishur diplomacin. Ne kemi prishur marrëdhënit vetëm me... Me Jugoslavin, faktikisht. Ministria e Jashtme ka raporte shumë mira me Malajzin. Ja po ta them un fakt. Ta mbaroj, mirë o Albert, po të lutem për mos ndërprit se jam edhe me Skype. Po edhe një pyetje të lutem. Ç'mendim ke për regjimin e Iranit? Nuk është regjim, ai është qeveri demokratike dhe nga emri më duket që je Bektashi, në qoftë se Bektashi, ato origjinën e fesë tënde e ke nga Irani me Haxhi Veli Bektashi, edhe do të sugjeroja që sikur origjina se kam nga Irani unë, po mund të jetë origjina e fesë. Po dakor. Ne kemi nga Irani. Dhe do më thënë, në qofë se ti historinë e Shqipërisë, që nga Naim Frashi, Tesamiu e të tjerë, Naimi ka shkrytur Qerbelan edhe ka shkrytur... Po pa tjetër, kanë qenë ortodoks, kanë qenë ortodoks që konvertuan në dëgjojnë pak pekën me që... Arber, mos më ndërprit të Olci, të lurën, dëgjojnë pak pekën me që e përmënde dhe një loj kuptimi dhe dhe drejtë. Si, më falë se nuk dëgjova. Ja, ja, ka një ndëryrje peka, po. A mund të mbaroj iden, apo... U shpërndave shumë, përndaj, po ashtu, të rikoncentroj dhe njërë bisedë. Jo, do ja vetëm atë konkluzionin që ose mbële Arbëri, është kjo të më të... Shumë shkurt, ludëm. Ajo që u bë, është një akt shumë ekstrem. Hakerime ndodhin. Kina hakeron Amerikën, Amerikanët hakerojnë Kinën. Po nuk ndodhë nësi vënd botës që ti të marrësh një aksion kaq ekstremist diplomatik, ti apo është 24 orë një miselie të huaj diplomatike, ti përzësht ta njërës në këta të tjenë terrorist, dhe pastaj të hyshë dhunëshëm në selin diplomatike, duke shkelur konventën e Vjenës, duke quar policinë antiterrorit, e Renea e Qarënta që shkuan me bomba, me këto detektorët e bombave, si kur po hynte në bazën e Al-Kaidës. Pra, kemi të bëjmë me një ekzibicionizëm nga Kryeministri Rama, dhe unë besoj që aje bëm për qëllime personale, sepse aje ka probleme që me zhdukjen e këtyre biznesmenve që opozita e akuzoni thot që ndoshta i ke zhdukur ti, edhe shumë gjërat të tjera. Dhe unë mendoj, kjo që ka bërë Rama, ka ndodhur vetëm njërë një historinë e shqiptarëve, ka ndodhur në vitin 1926, kur Enver Hoxha shkatroj dhe dëboj ambasadën amerikane dhe dëboj Harry Fulsin që ishte i ngarkuari me punja Amerikës. Është hera e dytë që ndodh një veprim kaq ekstrem në historinë.